Shumë e nderuar kryetar i Gjykatës Kushtetuese, shumë nderuar anëtar të Gjykatës Kushtetuese, edhe pse e di mirë që në fakt kjo është e drejta ime kushtetuese për të qenë këtu, dua t'ju falenderoj me respekt të thellë që më keni dhënë një mundësi të jem sot i pranishëm për ta ushtruar këtë drejtë time, për t'u dëgjuar përpara jush, po dhe përpara të gjithë shqiptarëve. Kam pritur 9 muaj për këto 9 minuta. Beteja ime për t'u dëgjuar prej jush vjen pas një sage të gjatë. Zhgënjyese për të thënë drejtën, për të dëgjuar çfarë paskam bërë. Që jam rrëmbyer nga zyra ku më kanë zgjedhur qytetarët dhe jam mbyllur në një qeli me një regjim burgosje apo shoqërimi më të rëndë se sa vrasjet seriale. Kam sot më shumë policë në gjykatë kushtetuese se ç'kam avokat. Provën e keni këtu në këtë sallë. Kam përjetuar një periudhë të gjatë, të mbushur me shkelje të drejtave të mia themelore si qytetar i kësaj republike. Por mbi të gjitha, një periudhë denigrimi dhe përpjekje për të heshtur zërin e një të zgjedhuri tre herë radhazi nga qytetarët e Tiranës. Kjo nuk është thjesht një përpjekje për të më denigruar mua. Ky është një përçmim, është një neveri ndaj votës, ndaj gjësë më të shenjtë që ka demokracia. Dhe përçmimi ndaj saj në fakt është përçmim ndaj forcës që kanë qytetarët. Është një përçmim ndaj fuqisë që populli i jep Republikës për ta drejtuar në emër të tij. Siç thoshte Martin Luther King, harku i universit moral është i gjatë edhe rraskapitës. Po në finale edhe ky hark anon nga e drejta. Ndaj dhe jam sot përpara jush si kryetar i Bashkisë së Tiranës, qytetit më të madh të kombit tonë, me të drejtën që ma kanë dhënë 160.000 vota qytetarësh të lirë të këtij qyteti, në fund të këtij harku 9 mujor në kërkim të kësaj drejte. Unë nuk jam këtu për të mbrojtur veten, sepse nuk kam kryer asnjë shkelje që detyrohet të mbroj veten përpara jush. Por jam këtu me respekt, me gjithë respektin që meriton detyra juaj e lartë, për t'ju kërkuar një gjë të vetme. A mund ta mbrojmë së bashku demokracinë që sot po vihet në sprovë? Demokracinë për të cilën si unë ashtu dhe ju të nderuar gjyqtar jemi betuar kur kemi marrë detyrat tona respektive që ta mbrojmë, jo në letër, po me veprim, edhe këtu, edhe sot. Ky mandat nuk është mandati im. Ky mandat është një besëlidhje publike. Një kontratë që qytetarët e Tiranës ma kanë dhënë me vullnetin e tyre si njerëz të lirë. Kjo besëlidhje është nderi i jetës sime. Dhe për mbrojtjen e saj unë do bëj gjithçka që ma lejon ligji, fuqia e mendjes dhe forca e zemrës time. Do ta mbroj deri në fund sepse nuk po mbroj këtu një karrige, por shpirtin e një lidhje të shenjtë midis qytetarit dhe të zgjedhurit të vet. Populli i këtij vendi përmes kushtetutës ka vendosur qartë se askush nuk mund ta ndërpresë mandatin e një të zgjedhuri vendor përpara afatit. Pikë. Përveçse kur ai ka shkryer shkelje të rënda të kushtetutës ose të ligjit. Ky nuk është një zbulim i ri, kjo që sapo thash, por është një premtim solemn që Republika e bën ndaj vetes vet, një kufi moral dhe një kufi ligjor, që askush, as unë, as ju, askush nuk duhet ta shkel, ose nëse do ta shkel duhet të rrëzojë më përpara themelet e besimit publik mbi të cilat ngrihet vetë shteti ynë. Prandaj me respekt të plotë dhe solemn për këtë gjykatë, unë pyes sot, cilën shkelje të rëndë të kushtetutës apo të ligjit kam kryer unë në ushtrimin e mandatit kushtetues të kryetarit të Bashkisë Tiranës? Përpjekja ime për të mbrojtur besëlidhjen me qytetarët e Tiranës edhe në kushtet e rrëmbimit në qeli është detyrim imi ndaj qytetarëve të këtij qyteti. Besimi im se vota e lirë është më e fortë se kulisat politikë është fuqia që më shtyn ta bëj këtë betejë sot këtu përpara jush edhe përpara të gjithë shqiptarëve. Bindja ime se drejtësia duhet të burojë nga kushtetuta dhe jo nga protagonizmi politik apo etja për karrierë mbi kurriz të lirive themelore të qytetarëve është një bindje e palëkundur. Ato çfarë kushtetuta i mbron, shpresoj që në këtë sallë të thuhen me zë të lartë, të arsyetohen nga ju të nderuar dhe të dëgjohen nga çdo shqiptar që ende beson se ligji duhet të të mbrojë, jo të të sulmojë pabesisht. Të nderuar gjyqtarë të Gjykatës Kushtetuese. Në këtë seancë nuk po shqyrtohet një vend pune. Kjo është një seancë historike, historike besoj, që shqyrton vetë demokracinë, shëndetin e demokracisë shqiptare, themelet mbi të cilat qëndron shteti ynë, Republika jonë. Që nga dita kur miratuam Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe pranuam demokracinë si vlerën më të lartë të ushtrimit të pushtetit nga sovrani, nga populli pra, të gjithë ne qytetarë, politikanë nëpunës të shtetit edhe ju të nderuar gjyqtarë, jemi betuar me dorë në zemër për ta respektuar dhe për ta mbrojtur këtë vlerë kaq të lartë. Ne jemi betuar se do mbrojmë demokracinë, jo që do ta përdorim atë për interesa të kohës. Ta ruajmë si pasurinë më të shenjtë të Republikës, jo ta sakrifikojmë për një llogari të vogël të një momenti, për rahati politike apo për urdhra të përkohshëm që bien ndesh me ligjin e përjetshëm të drejtësisë. Kjo është çështja gjyqësore që do përcaktojë një herë e mirë nëse pushteti do t'i përkasë ende qytetarëve apo do t'u merret atyre në mënyrë të fshehtë dhe hileqare pas perdeve të ca lojëra me nene dhe gërma të ligjit. Nëse ligji do të përdoret për ta mbrojtur demokracinë apo se nëse ligji do të përdoret për ta përmbysur në emër të një formaliteti, të nevojshëm për një moment të caktuar. Sepse kur pushteti që buron nga vota tjetërsohet me taktika për të anashkaluar vetë vullnetin e votës, atëherë besimi ndaj qytetarëve kthehet në një tradhti morale. Pushteti që ata na kanë dhënë për t'u shërbyer, po përdoret për t'i sunduar, jo për t'u shërbyer, me të njëjtat mjeta që na i ka vënë në dispozicion në fakt për t'i mbrojtur qytetarët. Dhe atëherë, sipas meje, Republika nuk rrezikohet nga asnjë armik i jashtëm, por nga vetë ata që nën betim për ta mbrojtur po e përdorin për ta nënshtruar. Po citoj, Betohem në nderin tim se do të kryej me ndërgjegje detyrën e kryetarit të bashkisë dhe do t'i bindem Kushtetutës dhe ligjeve. Ky është një fragment nga formula e betimit tim si kryetar bashkie tre herë me dorën në zemër i zgjedhur nga qytetarët e lirë të Tiranës. Ndaj sot jam këtu për ta mbrojtur deri në fund betimin tim për t'iu bindur Kushtetutës. Kontratën time me qytetarët e Tiranës. Një kontratë që ka qenë në zemrën time në çdo orë pune, në çdo mëngjes, në çdo mbrëmje, në diell, në shi, në çdo rrugë të shtruar, në çdo kënd lojërash, ju kujtohen betejat me pistoleta në kënde lojërash, në çdo shkollë janë rreth 50 të reja, kopshte çerdhe rreth 110, bulevard, kala, shesh, park që e kanë ndryshuar sot Tiranën. Edhe nga ditët e pandemisë kobshme, ku çonin ndihma të izoluarve apo të tërmetit, kur ndërtuam shtëpitë e mira familjeve, i kam qëndruar besnik këtij betimi. Dhe unë këtë betim do ta mbroj edhe këtu sot përpara jush, deri në fund. Sepse unë nuk besoj që ka diçka më fisnike për t'u bërë sot dhe diçka më frymëzuese për një njeri që i shërben publikut, që është në angazhimin e jetës publike, se sa ta mbrojë besimin që i është dhënë me votë të lirë të qytetarëve të lirë. Besimi për të drejtuar jo vetëm kryeqytetin e Shqipërisë, një punë administrative, po kryeqytetin e të gjithë shqiptarëve, një punë jashtëzakonisht simbolike. Një qytet që rreh me pulsin e gjithë kombit tonë. Dhe kur beson që ke dhënë gjithçka për këtë mandat të qytetarëve, vjen arsye për të cilën të largojnë nga detyra. Dhe citoj, mosprezenca në detyrë për më shumë se 3 muaj. Nuk kisha se si të më fyenin më rëndë se kaq. Domethënë ka qenë fyerja më e rëndë e jetës sime publike dhe kjo e thotë dikush që ka dëgjuar fyerje dhe legjenda urbane dhe fantazi pafund. Po kjo është fyerja më e rëndë sepse erdhi nga bashkëpunëtorët e mi, nga njerëz që më njohin më mirë se kushdo tjetër dhe që nuk denjuan as të më ftonin, as të më njoftonin, as të më dëgjonin. Zoti i faltë. Lutem çdo natë për ta dhe them Zot fali se nuk din ç'kam bërë me atë vendim. Kjo akuzë nuk më lëndon për fjalën dhe shkresat e shkreta që ka prodhuar, por për padrejtësinë që ajo përfaqëson. Siç thotë shprehja, two wrongs don't make a right, dy padrejtësi nuk prodhojnë më shumë drejtësi. Pra, padrejtësia e shkarkimit mbi padrejtësinë e ndalimit dhe të shoqërimit nuk e bën vendin më drejt, prandaj kemi përfunduar në gjykatë kushtetuese sepse padrejtësi mbas padrejtësie nuk prodhua më shumë drejtësi. Sepse të thuash, citoj, Erion Veliaj ka munguar në detyrë nuk është thjesht cinizëm me këtë tipin që quhet Erion Veliaj, por është një cinizëm me atë që është e vërteta, çfarë ka ndodhur në këtë vend dhe në këtë qytet dhe në fakt është një cinizëm me ligjin dhe me kushtetutën. Mbi të gjitha e thënë nga ata që kanë qenë dëshmitarë të rrëmbimit tim nga zyra pa asnjë akuzë. Ngjan si një mesazh pasigurie për këdo që nesër mund të shënjestrohet për arsye politike. Ngjan si një mesazh se në këtë vend sundon dëshira dhe vullneti politik, po jo ligji. Nëse është dikush që mund të ankohet për mungesë time, është vetëm nëna ime dhe familja ime. Aty kam marrë mungesë 10 vjet rresht teksa për hir të detyrës i shërbeja këtij qyteti. Ata i kam takuar, djalin tim e kam takuar më shumë në burg se që kam takuar në liri. Ku e lija në gjumë dhe e gjeja në gjumë për shkak të kësaj detyre dhe këtij përkushtimi. Fort e nderuar, anëtar gjykatës kushtetuese. Që nga dita e parë kur u betova në vitin 2015, si kryetar i Bashkisë Tiranës, jeta ime është bërë njësh me këtë qytet. Kush jeton në Tiranë e di këtë nga përvoja personale. E kam drejtuar me gjithë forcën time shpirtërore, mendore, fizike, pa kursyer asgjë nga vetja. Ky qytet në fakt ka qenë familja ime e madhe. Unë nuk pretendoj se çdo gjë e kam bërë mirë, dhe ndoshta nuk është ky momenti për të folur për këtë. As që çdo gjë që kam dashur të bëj kam arritur ta bëj. Por një gjë e di me siguri, askush nuk mund të më akuzojë se nuk kam qenë në krye të punëve të këtij qyteti dhe detyrës time të shenjtë. Sepse kush thotë se unë kam munguar, fyen inteligjencën e gjithë qytetarëve të Tiranës, që ma kanë besuar tre herë me radhë, pikërisht sepse e panë me sytë e tyre përkushtimin tim, dashurinë për punën edhe për këtë qytet. Punë nga e cila më shkëputën padrejtësisht dhe pabesisht. Ata që donin të më shinin me pranga në duar dhe jo me lopatë në duar. Që nuk donin këtë tipin që thash unë, Lali Eri në atë zyrë, sepse ajo zyrë është e bërë simboli i dashurie për qytetin, për punën, energjie pozitive, të pafundme, një qendër e optimizmit për gjithë kombin tonë. Mund ta burgosësh një njeri, po siç jam unë në rastin konkret, por nuk e burgos dot vërtetën e tij. Edhe të vërtetën që ulëret. E vërteta është se mosprezenca ime nuk ka qenë zgjedhje. Pra unë nuk zgjodha që të vetërrëmbehem, të vetizolohem dhe të vetinternohem në qytetin e Durrësit, në një burg në kënetë, por pasojë e një izolimi të imponuar nga shteti. Përmes një vendimi disproporcional nga letra anonime, a mund të vazhdoj edhe dy minuta? Një izolimi të imponuar nga shteti përmes një vendimi disproporcional nga letra anonime dhe zell persekutues që më privoi jo vetëm nga liria dhe familja, por edhe nga qyteti im, përpara se të provohej çdo fajësi. Si mund të quhet shkelje? Mungesa e një kryetari bashkie që është fizikisht i ndaluar nga vetë organet e shtetit në bazë të një vendimi që nuk është i formës prerë. Dhe besoj që Gjykata Kushtetuese dhe, dhe Komisioni i Venecias, siç u relatua edhe nga avokati, flasin qartazi për për akte të tilla. A mos vallë duam që ta legjitimojmë idenë se çdo funksionar i zgjedhur mund të largohet nga detyra përmes një arrestimi të përkohshëm, pa vendim fajësie, duke ia marrë popullit mandatin që ai vetë ia ka dhënë këtij individi? Nëse kjo pranohet, atëherë ta themi hapur sot, çdo mandat i zgjedhur nuk është më një garanci e sovranitetit qytetar, por është një leje, është një patentë, është një licencë, që mund të të hiqet në çdo kohë në varësi të vullnetit politik. Nëse ne e pranojmë një gjë të tillë, atëherë parimi i prezumimit të pafajësisë e humbet totalisht kuptimin. Dhe ndëshkimi pa vendim gjyqësor do të kthehet në një praktikë të zakonshme. Mjafton të arrestosh dikë dhe fare mirë e qëron nga puna apo detyra, misioni apo vota që ka marrë. Kjo do të ishte një rrëshqitje e rrezikshme nga shteti i drejtës tek shteti i paragjykimit. Kjo nuk është vetëm një padrejtësi njerëzore, por është një kontraditë e hapur kushtetuese, sepse më ndëshkon për një fakt që nuk është as veprim, as shkelje, por është një gjendje, gjendje e imponuar, me forcën disproporcionale të vetë këtij shteti që më kërkon llogari pse nuk vij pasi më ka privuar lirinë. Në finale, e nderuar gjykatë, nëse pranohet që një kryebashkiak i zgjedhur me votën e popullit mund të hiqet nga detyra pa vendim të formës prerë, atëherë nga nesër çdo qytet, çdo bashki dhe çdo mandat popullor mund të bjerë pre e vendimeve politike të momentit. Në atë çast, zgjedhjet e humbasin kuptimin, vota e humbet peshën, sovraniteti qytetar zëvendësohet nga vullneti i atyre që duan të sundojnë në emër të ligjit, por duke përmbysur vetë ligjin. Kjo nuk është demokraci. Kjo në fakt është përmbysje e demokracisë. Ky nuk është një prezumim pafajësie, por është një prezumim fajësie. Dhe aty ku pafajësia zëvendësohet nga paragjykimi, drejtësia pushon së ekzistuari. Në finale, ajo që dua t'ju them është se nuk jam këtu për të kërkuar një mëshirë ose një privilegj. Vij për të kërkuar këtu drejtësi kushtetuese. Drejtësia është mburoja morale dhe fundore e Republikës tonë. Ajo që mbron rregullin dhe që na mban bashkë si shoqëri. Ajo që e ndan shtetin e drejtës nga shteti i frikës, ligjin nga arbitrariteti dhe Republikën nga çdo formë sundimi. Në këtë moment vendimtar, fjalët e fundit, ju nuk jeni thjesht një gjykatë që po shqyrton një shkarkim të një nga 61 kryetarët e bashkive. Ju jeni, siç e ka përshkruar Alexander Hamilton, një nga etërit themelues të SHBA-ve, trupi ndërmjetës midis popullit dhe pushtetit. I krijuar për ta mbajtur pushtetin brenda kufijve që ka caktuar kushtetuta. Kur pushteti tejkalon veten, kur vullneti politik kërkon të zëvendësojë ligjin, vetëm gjykata juaj kushtetuese ka fuqinë dhe detyrën ta ndalojë. Vetëm kjo gjykatë mund ta rikthejë shtetin në binarët e kushtetutës dhe ta mbrojë qytetarin nga abuzimi i pushtetit që ai vetë ia ka dhënë. Ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe ju uroj një punë të mbarë.